Kulmi i sezonit turistik në Divjakë gjen këtë plazh me disa kulla dhe personel për ndihmën e parë dhe të specializuar për pushuesit. Ky sezon ka si risie dhe rojet bregdetare, por edhe sinjalistikën me flamuj të ndryshëm që tregojnë nëse deti është i qetë apo është i rrezikshëm në kohë me dallë. Një prej rojeve të Divjakës, Arbri, është prej një muaji në këtë detyrë dhe tregon eksperiencën e tij. Deri sot nuk kemi pasur asnjë incident, shoqëri e Zotit, por ne jemi gjithmonë këtu në vërtetim nga mëngjesi deri në mbrëmje dhe sa largohen të pushuesi më i fundit. Deri më tani mungojnë incidentet në këtë plazh. Frekuentuesit më të shumë të këtij plazhi janë ata të rrethëve Lushnjë, Berat e Kuçovë.